Pra, fuqinë elektrike nuk mund të me matë përshkak se nuk kemi wattmeter. Por e matë me njërë indirekte duke e matë tensionin, 220 volt PEMAR, edhe pse këtu dhe kje 218, për nuk është me nëndësi PEMAR për apërsi 220. Kurse rrimën e kemi matë për mes amperdaneve, dhe në ka qitë vlerën ndikon 6.3 amper. Më thonë rrima është 6 presje 3 amper, dhe tensioni është 220 volt. Kur ti shumëzojmë këto dyja, 220, shumëzume 6 presje 3, ne do të fitojmë një vlerë. Shkojmë pak ma thjesht, 22 herë 63. 3 herë 2, 6, 3 herë 2, 6, 6 herë 2, 12, 6 herë 2, 12, edhe 1, 13. 6, 6 edhe 2, 8, 3, 1. Presja dhe tore lëviz për një vend, dhe fuqia neve në del dikond 138, po këto e kime edhe një 0, 1380 watt. Dhe e bënëm një matje indirekte. Pra, shpesoj se keni mësu diçka nga ky mësim i shkurt. Ju përshëndes dhe shihemi ditëve tjera.